Këto janë radhët të cilat konfirmojnë zelin, mundin dhe sakrificat e njerëzve për të shlyer detyrimet pranë zyrës së kujdesit për klientin dhe operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Kurse këto janë pamjet të cilat tregojnë indiferencën e shtetit ndaj një rreziku mjaft të lartë për qytetarët, siç është ai goditjes nga rryma elektrike. Nga njëra anë kemi korrektësi të qytetarëve, ndërsa nga ana tjetër, përmes këtyre pamjeve, dëshmohet mungesa e korrektësisë së shtetit ndaj qytetarëve të tij. Sigurisht që kapakët e këtyre gabinave elektrike i kanë vjedhur vandalët apo gjuetarët e skrapit, dhe dikush këtu mund të thotë që faji i shtetit është jo i drejtë për drejtë. Megjithatë, qytetarët paguajnë taksa, në saj të cilave paguhen punonjësit e policisë dhe të policisë bashkiake. Është detyrë e aparatit shtetëror gjetja e këtyre fajtorëve dhe përballja e tyre me drejtësinë. Pjesa tjetër e fajit është mungesa e mirëmbajtjes dhe kjo duhet të kryhet kur aparati shtrëngues i shtetit të funksionojë në mënyrë që këto gabina të energjisë elektrike të mos bien më viktimë për pak kilogram hekur. Siguria e këtyre gabinave duhet të jetë detyrë dorës së parë, për riparimin e të cilave punonjësit e shtetit duhet të vijnë në radhë me të njëjtin zell dhe dëshirë që njerëzit vijnë në radhë për të paguar dritat. Ndryshe shteti do të funksiononte me dy standarde, ku i humbur i madh do të ishte vetëm qytetari. E njëjta gjë ndodh edhe në rastin kur pajisjet elektroshtëpiake digjen nga tensioni i lartë apo i ulët. Për fat të keq, gjithnjë është vetëm qytetari ai që paguan. Shteti nuk mban përgjegjësi, ndërkohë që kontratat që lidhin qytetarët me shtetin ka detyrime, por ka edhe të drejta të cilat duhet të jenë reciproke.